një gocë e vogël këtu në mes të gjithë këtyre të rinjve, si quhesh ti? Unë quhem Kanita Suma. Po sa e bukur qenke moj Kanita, sa e bukur qenke. Po ti ke ardhur për të mbështetur motrën, vllain, je si publik, pse ke ardhur? Jo, unë kam ardhur këtu të këndoj. Ka ardhur të këndoj, është më e vogla në historinë e X-Factorit që do ditë të këndoj sot. Sa vjeç je ti? Unë jam 11 vjeç. Po ti ke dëshirë të bësh këngëtare kur të rritesh? Po, shumë kam dëshirë të bëjmë këngëtare kur të rritem. Po si do shkë audicioni sot, çfarë mendon se do të thotë juria? Mendoj se do më thotë që kam kënduar shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ke emrin? Unë quhem Kanita Suma. Nga vjen? Vinë nga Shkupi. Sa vjeç e je? Unë jam 11 vjeç. 11 vjeç? Po. Bravo. Qa do këndosh sot? Do këndoj kongën e Beyoncé, Listen. Pse ke ardhur në X Factor? Kam ardhur në X Factor për me tregu zorin tim dhe me shpresë që ta fitoj X Factorin. Go, go, Kanita, fitoj X Factorin. Start, but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find. Që asë njëre nuk po e merë guximin që të fletë dhe të asil një vendim. Sigurisht që Kanita është një talent i padiskutueshëm për të katër ne, ajsa ne na futi në një diskutim të shumë të thellë se çfarë duhet bëjmë me këtë talent. Ne në fakt jemi mes një dileme të vi Kanita të marri pjesë në garën e hedhshme të X Factorit apo jo. Kështu që deri në bootcamp ne po ja japim mundësinë Kanitës.